dyshojnë fuqinë e tyre më të paktën për një kohë të gjatë. Është thjesht organizuar derisa lufta po vazhdon, pra derisa shefi i shtabit që i kanë vrarë edhe udhëzesit e tyre. S'ka të bëj fare. Turqia, roli i Turqisë. Duket se amerikanët janë kthyer sërish në Turqi, çfarë roli mund të ketë Turqia? Unë besoj që Turqia mund të ketë një rol, por arsyesa se për fillimin Turqia ka marrë një rol më një herë pasi ndodhi sulmi i Izraelit, pra në Gaza dhe filloi shkatërrimi në Gaza, vrasje popullsisë civile, Turqia ka marrë një rol të qëndrueshmërie të fortë ndaj Izraelit me deklarata po pa veprime, kështu që nuk besoj që në këtë moment Amerika ose çdo kusht tjetër do t'i besonte Turqisë një negocim pasi ishte pamundur të futesh dikë që deri më sot ka mbajtur fjalime kundër Izraelit, kundër veprimit të Izraelit, sot të bëjë ndërmjetësin është pothuajse i pabesueshëm, jo, po është i pabesueshëm për krahun tjetër, pra për Izraelit. Unë nuk besoj ndërmjetësi. Unë nuk besoj që në këtë mes do të ketë ndërmjetës, pra ndërmjetësin në këtë mes mund ta bëjë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë ato cilat po e furnizojnë Izraelin me armatim. Aktualisht Izraelin nuk ka më kapacitete raketore të vetat dhe të gjitha llojet e bombave dhe raketave që po përdor prej 3 javësh në Gaza po i merr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra në rast se Shtetet e Bashkuara të Amerikës sot vendosin mos i japin Izraelit me bomba, nuk ka më bombardime në Gaza. Pra mbetet ushtari vetëm me automatik të luftojë ata Hamas janë automatik.